Policia Shkodrës goditi një rast të kultivimit të kanabisit në fshatin Bajz, duke arrestuar në flagrancë autorin e dyshuar. Në pranga, është vend 35 vjeçari Olcion Çutaj, banues në fshatin ku dyshohet se kishte mbjell kanabisin. Sipas policisë, ky shtetas kishte mbjell lëndë narkotike kanabis në banesën e tij. Burime nga policia thanë se ky shtetas kishte kultivuar në banesën e tij rreth 326 trojnë kanabisi. Ndërkohë, në pranga, është vënë edhe kryeplaku I fshatit, Tonin Thuraj, 55 vjeç, I cili dyshohet se ka shpërdoruar detyrën, duke mos vënë në dieni për kultivimin e drogës. Ndërkohë, nga ana tjetër, në Pogradec u arrestua një 34 vjeçar, të cilit gjatë kontrollit fizik ju gjet një sasi lëndë narkotike heroin. Ndërkohë, policia e Durrësit shpalli në kërkim nënën me të birin, pasi në fshatin Kodër Draç në Manz, është gjetur një numër bimësh narkotike të kultivuara në një tokë në pronësi të tyre. Policia e Tiranës arrestoi një 35 vjeçar, banues në Yzberisht, I cili ishte shpallur në kërkim për veprën penale të kultivimit të bimve narkotike.